Diella me 6 gishta? Flor Binaj rrezon ministren e inteligjencës artificiale me një postim viral. Flor Binaj nxjerr blof diellën. Ministrea me inteligjencë artificiale ka 6 gishta. Vetëm pak javë pas prezantimit të diellës, ministres së parë shqiptare të krijuar me inteligjencë artificiale, aktori i njohur Flor Binaj ka vënë re një detaj që askush tjetër nuk kishte kapur më parë. Në kuadër të muajit tetor roz, diella publikoi një foto sensibilizuese me mesazh kundër kancerit të gjirit. Por në vend që të tërhiqte vëmendje për mesazhin, fotografia bëri bujë për një arsye krejt tjetër. Në njërin nga duart e diellës, duken 6 gishta. Flor Binaj, i njohur për humorin dhe ironinë e tij therse, reagoi në Instastory duke shpërndar foton dhe shkruar me sarkazëm: "Diella s'do bëj gabime dhe korrupsion", than, ndërkohë diella me 6 gishta në dorë. Ky koment ironik është bërë menjëherë viral në rrjetet sociale, me ndjekës që e ka marrë si një thumbim simbolik ndaj besimit të verbër te teknologjia, por edhe si një kritik ndaj mënyrës se si po promovohet inteligjencën artificiale në institucionet publike. Bëni subscribe për lajmet e showbizit në kanalin ton.